ka ndodhur që në situata të ndryshme kemi qenë të nxituar dhe shpeshherë paragjykues. Ne i bjem shkurt, duke mos menduar gjatë. Ne nuk e vëmë veten tonë në vendin e të tjerëve që paragjykojmë. Nuk i mendojmë ndjenjat që ata përjetojnë kur ne i paragjykojmë. Njëherë, gjatë një ore mësimi, mësuesja e pyet nxënësin e klasës së parë: "Nëse unë të jap një moll, një moll dhe një moll, atëherë sa moll do të kesh?" "4 moll," ju përgjigj nxënësi. Mësuesja e përsëriti të njëjtën pyetje, duke menduar se nxënësi nuk e ka dëgjuar mirë, por nxënësi i dha të njëjtën përgjigje. Mësuesja e zgënjur e pyeti përsëri, por kësaj radhe mori shembull portokallin, sepse e dinte se atij i pëlqen portokalli. Përgjigja e tij ishte 3 portokall. Pastaj, mësuesja e pyeti sërish për moll, por ai prapë i tha 4 moll. Mësuesja e zemëruar filloi të bërtas: "Po ku qëndron ndryshimi?" Djali u përgjigj: "Unë e kam një moll në çantë." Kur dikush nuk ju përgjigjet, e përgjigja e tij nuk është e njëjtë me atë që ju e mendoni. Atëherë, dijeni se ai e shikon nga një këndvështrim tjetër dhe ka një arsye për këtë përgjigje, edhe pse ju këtë nuk e dini. Dëgjoni mirë opinionet e të tjerëve dhe mendoni për pikpamjet e tyre para se t'i gjykoni. Paragjykimi jon mund të jetë shkak që një njeri të ndryshojë sjelljen. Paragjykimi jon mund të jetë shkak që një njeri të sëmuret. Dëgjoje tjetrin përpara se ta paragjykosh.